Debati i vjetër dhe i ri i legalizimit të kanabisit në Shqipëri mori fund me vetëm një fjali të kryeministrit Edi Rama, pyetëm popullin dhe ai na dha leje që ta legalizojmë. Me letra bëhet fjalë për licenca që do të lejojnë kultivimin e kanabisit mjekësor, por nga përvoja e shumë vendeve të tjera që e kanë bërë këtë hap më herët, zëpata e ka bishtin prapa, pasi këto projekte janë përdorur si maskimi i krimit të organizuar. Gjithsesi, debati që u mbyll sot me vulën e kryeministrit në vendin ton zyrtarisht ka nisur që në vitin 2014, pas një projekt propozimit të deputetit socialist në atë kohë, Koço Kogdhima, i cili njëkohësisht ishte edhe shumë i afërt me Edi Ramën. Sot, debati për faktin nëse duhet legalizuar ose jo kanabisi, është debati ka përcyer në të gjitha shoqëritë përparuara të Europës dhe SBA-t. Nuk ka asnjë argument kundër. Kundërshtarët nuk kanë më asnjë armë në duar. Problemi është vetëm kompleksi i këtyre njerëzve. Kemi 1 milion arsye, sepse duhet ta kishim legalizuar kanabisin farmaceutik që në vitin 2014 deklaronte Kogdhima 8 vite më parë. Ish deputeti socialist, asaj kohë përmendi faktin se legalizimi farmaceutik i kanabisit do të ndihmonte në ekonominë shqiptare dhe për këtë kishte të drejtë, nëse do të kishim të bëni me një shtet funksional ligjor. Por jetojmë në një vend, ku nga të gjitha raportet ndërkombëtare, del se krimi organizuar ka kapur në mas të madhe institucionet përfshirë edhe policinë. Pas prishjes së bujshme të miqësis mes Koço Kogdhimës dhe Edi Ramës dhe largimit dhe të parit si deputetet nga Partia Socialiste, propozimi i tij u harua. Por papritur, në vitin 2020, do të ishte vetë kryeministri Rama i cili në një konferencë me gazetarët deklaroi se kishte ardhur koha që në Shqipëri kanabisi të legalizohet për arsye mjekësore, sepse po këtë gjë kanë bërë edhe po bëjnë të gjitha vendet e zhvilluara. Kohë më parë, kam thënë se nuk është kjo koha për të folur për këtë çështje, pasi ishte koha për të vënë nën kontroll kultivimin e palishëm dhe trafikun. Situata ka ndryshuar tashmë. Kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt, pasi na është dashur të bëjmë shumë punë kërkimore. Tani jam pjekur kushtet, është shumë e thjeshtë. Nga vini det, unë nuk jam që të luftoj për të drejtat e autorit. Kultivimi i kanabisit për arsye mjekësore tashmë është një trend botror. Do ta shtymë përpara këtë projekt dhe ambicia është që ta kalojmë para këtij sesioni në parlament, deklaroi 2 vite më parë kryeministri. Ashtu siç ndodh rëndom, këtë ka përzim të Edi Ramës, ndoqi kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Ulan Balla, i cili nga foltorja e kuvendit në maj 2020, pas revoltës në media dhe opinionin publik, se në vendin tonë nuk do të ketë legalizim kanabisi, por përdorim të ti vetëm për arsye mjekësore. E kam dëgjuar shpesh të përdoret keq fraza legalizim kanabisi. Nuk ka legalizim kanabisi në Shqipëri, por ajo që duam është të ulumtojmë praktikat më të mira se si kjo kulturë bujësore krijon një cikël të ri ekonomik. E kemi përdorur gjithmonë në vendin ton kërpin dhe vajin e tij. Përdorimi do të jetë vetëm për arsye mjekësore. Në këtë kontekst, për të gjithë ata që janë shqetësuar, them se Maqedonia e Veriut përfiton të paktën 100 milion euro në vit nga kjo gjë. Përse duhet t'i humbim ne këto të ardhura? Deklaroi Ulan Balla aso kohë. Pas kësaj, sërish u duk sikur çështja u mbyll, por sërish pak kohë më parë Edi Rama shpiku pyetësorin e Këshillimit Kombëtar, kur një ndër pikat për të cilat pyetej populli ishte edhe legalizimi i kanabisit. Kurse sot, në një konferencë me gazetarët, kryeministri Edi Rama bëri deklaratën e bujshme në të cilën konfirmoi vendimin e tij për të legalizuar kanabisin, i cili edhe tani është ilegal, dulzon, pa përmendur vitin 2016, kur Shqipëria u bë lajmi i mediave ndërkombëtare dhe u pagëzua Republika e Marijuanës.
kështu. Shqipëria do të jetë vendi i dytë në rajon me këtë risi, pas Maqedonisë së Veriut e cila në vitin 2016 i dha dritën jeshile prodhimit të kanabisit mjekësor. Parashikimet për vendin fqinj fillimisht ishin se do të përfitoheshin deri në 100 milion euro në vit për arkën e shtetit, por në realitet nuk ndodhi ashtu. Prodhuesit e licencuar pësuan humbje të mëdha dhe kanë kërkuar ndryshimin e ligjit për të zjeruar gamën e prodhimit, por kjo ende nuk është marrë parasysh si pasojë e krizave politike.